Po shkon drejt përfundimit rekonstruksioni I rrugës së zonës industriale të qytetit të Firit. Shtrimi me asfaltobeton, zjerimi dhe ndërtimi I sistemit kolluz dhe shkarkues të ujrave të bardha e kanë bërë këtë segment rrugor bashkëkohor shprehen banor të lagjes Drizë, që nga koha që u ndërtua kjo rrugë për nevojat e industrisë deri më sot, kur po ky segment rrugor I shërben interesave të komunitetit të shumë fshatrave të komunës Afrim I Ri, portës dhe të tjerë, nuk ka pas interesim nga institucionet shtetërore. Miru bë. Edhe për fshatrat. Për një fshat dy fajal. O më tepër, qytetore industriale. Sa vite kështë e një gjendë industriale? Kjo rrugë, që kur ishe shtruar në kone, që kur bërë zotiku. Ska pas, si ska pas, asë në vojë vësë. Tani, ajo, zonë industriale mund të themin e se së është më zonë industriale, atë e bërim privatje. Investimi për ndërtimin e trotuarve dhe gjelbërim do të plotësoj të gjithë parametrat e një projekti shumë funksionale që janë shprehur banorët, sipas tyre që nga koha kur është ndërtuar kjo rrugë e deri më sot kanë munguar investimet për mirëmbajtje apo edhe për riparime të pjesshme. Jeni të kënaqur me rrugën? Shumë të kënaqur jemi. Se jemi mes baltës. Ne na u kënaqim që po rrugën po pra me na prishën atë. Me gjithë diferencimet e bëra nga komuna e qendrës për prishjen e objekteve që pengonin zbatimin e projektit të rekonstruksionit të rrugës, janë shprehur banorët ata vlerësojnë rëndësinë e këtij investimi.